është policia më e re në Evropë. Por ky fakt nuk ishte pengesë që policia e Kosovës të renditet më lartë se shumë vende të fuqishme botërore sa i përket besueshmërisë nga qytetarët. Në një raport të kompanisë amerikane Gallup, ku intervistuan mbi 152.000 persona nga 142 shtete të botës nga 100 pikë të mundshme, Kosova ka 86. Nga të anketuarit në të gjithë botën, ndalse 68% e qytetarëve kanë besim në policinë lokale, 69% e tyre ndihen të sigurt të ecin natën në qytetin e tyre, ndërsa 13% të qytetarëve në 12 muajt e fundit u janë vjedhur mjete financiare e 6% nga ata janë sulmuar. Në këtë holumtim, Kosova ka arritur rezultate më të mira se Franca, Japonia, Suedia e Italia. Zëdhënës i policisë e Kosovës, Baki Kelani, këtë sukses ja atribon punës në teren të kolegëve të ti. Përmes njësiteve në komunitet që kanë takime përthuise në bazat ditore me qytetarët për problemet, hallet apo raset që mundodhin në komunitet, dhe për këtë arsye ne si polici kemi arrit të kemi këtë besueshmëri të lartë. Listës i prinë Singapori me 97 pikë që pasohet nga Norvegjia e Zvicra, ndërsa në fund të këti raporti rënditën Gaboni, Venezuela dhe Afganistani që ka 38 pikë. Sjelljet e policisë e Kosovës i çmojnë lart edhe kosovarët që pranojnë se nuk i kanë kushtet më të mira. E kem një polici moderne, efikase, eficiente, të përgjegjshme. Tash polici për shembull është argat, për para ka pas tash të beneficum. 16 muaj ka pas vitin. Raporti Gallupit është raport i përvjetshëm, ndërsa në të thuhet se ka fare pak dallim nga ai i vitit paraprak.